Ua, qa është kjo zhurmë? Ua, filloi shiu, kështu, filloi shiu. Po kam robet aty, se sa mu lakën robet. Baba, që filloi shiu. E se, qa ka, qa ka ndodh? Ma, je mirë, qa ndodhi, qa ndodhi? Pse bërtet? Ora, kujt e ngre zërin ti se të kam pjellun ty? Mo bërtit mu, më janë lag robet, shko herë jashtë, shko mi mblidh robet, se s'dua, se më prishan flokët, shko herë mblidh robet atje jashtë, se ti e ke fajin. Pse s'më the mu që do binte shire, ha? Pse o ma, nuk ke telefonin ta shohësh motin ose në televizor aty ke moti? Unë e kam fajin tash, gjitha unë i kam fajit. Po, ti ke fajt. Ti, mizerje, palaço, se mami jot lodhet raptohet në punë, ti nuk mbledh dot robet, nuk shef dot motin për nanën tate. Ço mi mbledh robet, ço mi mbledh robet. E që do mbledhësh robet ti se ti ftovesh për i qik për i pikë shiu ftovesh aty. Ri aty mos të njet zëri gojës. As lart më jep telefonin se i donum. O ma, i donum për çfarë? Qa bëna unë? Ore mos ma kthe fjalën se ta hoqa shapkën. Ti e ke fajin, se ti s'më tregove moti mu. Hej zoti mat, nejse do i bëj vet robet, po do lodhet tash do i laj prape, do i ndej prape. Uf, ç'pas ka qenë kjo jetë. Uf, vetëm lodhem, vetëm unë. Vetëm unë këtë shtëpi. Vetëm unë i bëj gjitha në këtë shtëpi. Hej zoti mat, ju ja tregoj unë juve, po prit. Prit, prit. Prit se kam faj vetën. Ju kam prit kështu vet. A bëjnë dhe mamat e juja kështu re? A bëni ju mi gra kështu bëni? Si s'bëni ju mi gra vetëm po gënjyt. Nejse hajde pini kafe se bëni llafe.